Ne ndani pak tek Shkodra. Tek Shkodra e dashur, tek Shkodër Losja, që për ditën e sotme në Shkodër ka nisur edicioni i parë i festivalit filmit Idrumeno, është aktivitet që do të vijojë deri në 14 maj. Zgjat goxha dhe përgjatë kësaj jave do të shfaqen 50 filma shqiptarë tuaj për ardhshësit që janë mbledhur në këtë qytet. Një prej synimeve të festivalit është edhe rikthimin e traditë pasi një pjesë e filmave do sjellin në vëmendjen e publikut pamjet e dikushme të Shkodrës. Por këtë festival do të kenë mundësi që ta ndjekin dhe gjithashtu të mblidhen për shkak të festivalit shumë të ftuar special nga kinematografia. Për këto edhe më shumë detaje që janë interesante për të ndarë me ju këtë mëngjes, do na i tregoj Sonela Pirani, që është drejtoreshe e Idrumeno Independent Film Festival dhe sigurisht një artiste mirëfillt. Mirëmëngjes e nderuar Sonela, mirëmëngjes Sonela, mfal. Oh, nderuar. Po, ta tash nderuar se ngatrova emrin prandaj. Po e futa edhe një nderuar aty që ta. Ne si që kemi në wake up. Mirë se vjen. Sonela. Si ishin dy netët e para të festivalit Idrumeno? Sa entuziast është treguar publiku shkodran për këtë aktivitet? Entuziast shumë, biles nuk e prisja. Unë isha kështu si intencion gjithkohës, po vajti shumë mirë, shumë kënaqur. Dje biles kishim një panel diskutimi, edhe shkoi perfekt, domethënë çdo gjë po fillon nxjerr gjëja, kështu që besoj se po shkon mirë. Besoj që kjo është ajo çfarë ti doje, konsideruar që ky është edicioni i parë, edhe ka qenë ideja jote për të realizuar një festival të tillë, që ne jemi kurioz të dim çfarë ka ndryshuar nga shumë festivalet e tjerë të filmit që organizohen prej vitesh në Shqipëri. Është një format eksperimental festivali. Domethënë nuk ndalet thjesht në qenit festival filmi, ka masterklasa, ka panele diskutimi, kemi një kinoditar, kemi një Idrumeno evokativ që na çon në avangardën e parë të kinematografisë shqiptare. Kështu që ka një larmi, programacioni është shumë i larmishëm, kështu që besoj se kjo është e veçanta, që përfshirja njerëzve është shumë e rëndësishme për ne. Prandaj edhe kemi kriju një festival që përfshin në debat, që përfshin në bisedë. Kemi ftuar regjisorë të cilët do të flasin drejt për drejti, edhe me publikun, edhe me kinastën, do ndajnë eksperiencat e tyre dhe kjo për ne është shumë e rëndësishme. Sa mirë. Tani, ideja për një festival të tillë, për të sjellë edicionin e parë në Shkodër të Idrumenos, pa diskutim që është risi edhe të rreqë vëmendjen e një publiku që edhe ndoshta mund të mos jetë shumë në brëndësi të detajeve. Megjithatë, Idrumeno duke qenë themeluesi i kinemasë së parë shqiptare, njëkohësisht personazh i keq përdorur dhe pak i njohur thellësisht. Në çka kuptim i keq përdorur? Na trego pak, na fut pak më në brëndësi të idesë tënde. I keqë përdorën, shiko, çdo njëri që nuk, çdo njëri, çdo mjeshtër i madhë, sepse për mua i ka kanë mjeshtër i madhë, një nërgjeni tonë, i cili nuk njifet thelësisht, për mua është i keqë përdorën, sepse çdo kush që njifet në mënyrë si përfajsore, do të trajtohet në mënyrë si përfajsore, dhe kjo trajtim mënyrë kaq banale, për mua është keqë përdorje. Kjo është gjithë ideja. E kuptuam. Mirë, tani tek sa ti qëndron në diell dhe unë shpresoj të kesh vënë SPF. Dielli i fortë i Shkodrës që të bie fiks përballë fytyrës. Yes. Ëh? Then po. Jam kujdes. Gjen rregull. Tani, meqense je kujdesur shumë qetësisht, na thuaj pak si është bërë përzgjedhja e jo pak, po 50 filmave që do shfaqen gjatë këtyre netëve, që janë shqiptarët e tuaj apo jo? Po, janë plus 50 në fakt. Nuk kena dashtë me dha një numër të caktum, sepse nodhin gjatë festivalit filmit, edhe natyrisht ka thyrje. Gjithsesi, përgjithja është bërë në mënyrë shumë të kujdeshme për stafit. Kam një staf për programacionin e filmit që janë tregu shumë të mrekullushëm. Autorët e filmave janë independent. Edhe në fakt kena dasht me sjell pak të kulturën e filmit independent. Mandaj kena special screenings, kena filmat e studentave, edhe gjithmonë jena mundu sa ma shumë me promovu edhe filmin ton, pa çka se prodhimet Shqipëri janë
janë pak limonad, janë pak papërshtatshëm për formatin ton. Kena një bashkëpunim shumë të mirë me 100 qita këtë vit. Biles ne i sërpresim përfaqësuesit e 100 qita në Shkodër, që do të rinë deri në fund festivalit. Edhe nuk e di, po mundohena shumë që me mbajt këtë ritmin, sepse festivali është shumë i gjallë dhe nga pikpamja organizative, po mundohena me mbajt këtë ritmin edhe me të ftumt, me organizimin e filmave në kineman, me çdo gjë. Asa, mirë, na vjen shumë mirë. Shumë lokacione në Shkodër që të bëjnë nostalgji. Gjithandej. Edhe ne në fakt, edhe para pak ditësh kishim. Gjithandej, po. Po. Një vajzë që na tregoje, na kujtoi disa prej lagjeve. Po aty kujt i kanë, cilat, le të themi, cilat nga këto vende i kanë bërë më shumë nostalgji edhe publikut, për cilat mund të kenë më shumë nostalgji? Shiko, e vetmja gjab, sidomos te tema aktivitit që është The Resurrection apo ringritja artit, e vetmja gjab që unë kam dash me shmang si vdekjen, është kjo bashkjetesa me nostalgjin, po jo një bashkjetes e shneqme, një bashkjetes pak në atë nostalgjin e fjetun, në atë hendekun, dhe më thonë që po jetoj ma që kena ken. Ideja është me fillu me mërtu Gjana Treja, ne në fat jena në Gjuadol të shpia, Koli Dromenos, por që besoj edhe ajë, në çfarë do lloj parajse të tjetë. Besoj se edhe ai do të kishte kanë shumë krenar me parë një ringritje të qytetit, jo një jetesë me nostalgjinë. Për mendimin tim. Pa diskutim tani. Me Kolën nuk kam të folon, kështu që. Po. Ne na vjen mirë, por nga ana tjetër nuk kemi asnjë sekonda shumë. Po do përqendrohemi për shumë te çfarë minutash na kanë mbetur për të folur për të ftuarit special. Unë e përmenda pak, do të ketë shumë të ftuar që i mbet festivali i Dromeno edicioni i parë. Po cilët do të jenë këta? Jan erma spikatu për vese çfarë ti përmende, ë? Po, janë erma spikatu. Ne jurin, panelin e juristë kena me emra shumë spikatë në kinematografisë. Kena sjell Emilie Richel nga Franca, e cila ka qenë një konsulente e festivalit Cannes për shumë vite. Kena një studius të filozofisë dhe të filmit Erisa Gollin, kena Evi Gjonin që është një ndër kinastët matë mjarë në perspektivë, kena Marco Kuvejler që është një regjizori qine qitasë dhe një person që ka punu me Rajn për shumë vite. Dhe së fundmi Amelcinen kena Blerta Ziqirin, unë besoj se Ziqirin e njofin të tanë, nuk ka nevoja të mi bërë reklam, tani më. E cila vjen nga Kosova, po. Përveç këtyne, kena tëftum gjithë regjizorët që do shfaqen filmat feature. I kena gjanë në Shkodër, biles unë u shputa kështu si rëmbim ti për të bëjë intervistën, sepse ishim të hangër më gjithë bashkë. Ju bëftë mirë. Gjuadoli tani sigurisht përfaqësohet nga shumë vepra që e përfshin dhe kanë Shkodrën si subjekt. Por nga ana tjetër, cilat janë këto lokacionet e vjetra që na rikthejnë një Shkodër të vjetër, i rikthejnë kohëve moderne, le të themi, atë Shkodrën e dikurshme. Njerëzit kanë nostalgji, pa diskutim. Edhe shumë bukur kur pas kaq vitesh she copza të qytetit edhe copza të jetës së qytetit në të kaluarën. Po, ditar, fiks ditar. Absolutisht. Kena një kino ditar, i cili do të mahet te muzeu ose kuka, edhe do të shfaqet për 2 ditë rresht, do të jetë dita sot me edhe dita nesërme, ku do të shfaqem jo vetëm Shkodrën si ka kënë, po do të mundohena me pasta një diskutim, një reflektim mi që jena sot edhe si mund përmjërsojena. Sëpse e thash, bashkjetesa me të kalumen është e mirë dhe rediku me ju rikësy, por ama duhet një rikthy për reflektime edhe për me nxjerrë mësime për të ecë përpara. E kuptuam. Ka ken si ka ken, e bukur ka ken dhe mbetet, apo jo? Bukur ka ken dhe mbetet, po ideja është me Elvis pak pujin se. Shumë dakord. Se u bëmë si u ndenjur duaj. Cish dakord. Të falenderojmë shumë, Sonela. Të kam mbetur gjithë tjetër në fund. Faleminderit si ju. Hajde në Shkodër. Hajde në Shkodër, tamam. Gjitha rrugët në Shkodër. Gjithë të mirat, dashur, suksese më tej. Gjithë të mirat, je shumë mirë. Faleminderit. Faleminderit ty. Tani po doli në njollë në fytyrë,
Gadielli. Mund na e faturosh neve. Mund na e faturosh ne, do të vjen në një serum të mirë. Shkruaj direkt. Okej, super. Gjithë mirat të dashur. Gjithë të mirat. Ishim në lidhje nga Shkodra këtë mëngjes, miq të dashur.